Filiali i një banke të nivelit të dytë që ndodhet te stacioni trenit në Durrës u tentua të grabitej këtë të premte nga një 24 vjeçar. Burime nga policia bën të ditur se autori është Kreshnik Margjoni, 24 vjeç me origjinë nga Rrëshenit dhe banues në Ishkënet në Durrës. Ai hyri në ambientet e bankës me një thikë në dorë dhe nën kërcënimin e saj tentoi të marrë xhiron ditore, duke terrorizuar punonjësin e arkës. Këta të fundit lajmëruan policinë, e cila në kohë rekord bëri të mundur arrestimin e autorit 24 vjeçar. Policia sekuestroi thikën dhe shumën e parave, ndërsa autori u shoqërua në ambientet e komisariatit të policisë.